Studimet e ndryshme kanë treguar që gati 30% e njerëzve vuajnë nga çrregullimet e gjumit, pra nga pagjumësia kronike për shkak të faktorëve modern, mund të themi. Cilat janë shkaqet e pagjumësisë? Sa orë në gjumë në ditë kemi nevojë, sipas moshës, grup moshave të ndryshme, dhe si mund të sjellim përsëri gjumin që kemi patur më përpara, si mund ta rregullojmë këtë pjesë, këtë çrregullim të organizmit, çfarë sjell në fakt pagjumësia, ndjeshmëri për sëmundje të tjera apo jo, dhe disa çajra që doktor Ylli na ka sjellë në studio për të na vënë në gjumë natën. Mirëseerdhët. Mirë se ju gjejmë. Është një temë që kushdo që na dëgjon thotë sa mirë të dëgjoj se vdiqja s'ka fjet fare gjithë natën. Po, dhe kjo është e vërtet pasi çfarë e bën të pagjum popullin ton? Njeriu gjatë ditës ka nevojë që në darkë të çlodhet, të rifreskojë trupin dhe për të rifilluar ditën e nesërme të punës. Truri i njeriu në të vërtetë është një mister në drejtim të funksionimit të tij. Pra ka shumë procese që ai i kryen sepse i duhet i kryej pavarësisht se si mendojmë neve se pse ndodhi ky proces. Por le të kuptojmë si funksionon ky organ i trupit të njeriu. Truri ose sistemi nervor qendror i njeriu e mirë organizon veprimtarinë e tij dhe e kontrollon nga dy nerva që ndodhen në trupin ton. Është nervi vagus edhe parasimpatiku. Nervi vagus është ai nerv që kontrollon aktivitetin ditor të njeriu, që mban në vlera të ngritura punën e mëlçisë, të shpretkës, të zemrës, të veshkave, të stomakut, të zorrës, të syve, gjithçka. Pra, si thua, është ai nerv, ai komandant, po themi që kontrollon aktivitetin e njeriu nga mëngjesi që çel dielli edhe deri sa perëndon dielli. Ky organizëm i lodhur, ky tru në aktivitet ditor, pra me një fuqi dhe me një potencial në nivellet si që ka kërkuar koha, donë që në mbrëmje të qetësohet. Atëhere, nervi vagus ja jep komandën parasimpatikut. Ky tash i ka si funksion që të uli aktivitetin fiziologjik të organizmit. Pra, të na realizoj që mëlçia të punoj më pak, shpretka më pak, zemra ta uli tonin e punës së saj, pra jo të rrahi mbi 78-80 e kështu, por ta uli atë tempin e punës, që edhe kjo të bëjë një farë rigjenerimi në vetvete. Që të jetë gati për ditën tjetër. Që të jetë gati për ditën tjetër që të përballoj aktivitetin ditor. Dhe në mëngjes, si të themi, duke çelur dita e re, fillon ndërrimi i komandave. Para simpatiku ja jep komandën simpatiku dhe organizmi fillon aktivitetin e tij. E parë me këtë syrin e ngushtë, pra të një fiziologjiku, do të shohim që njeriu funksionon me të vërtetë si një orë biologjike. Dhe vetë ky trup funksionon në mënyrë të sinkronizuar edhe për rregullimin e disa proceseve të tjera. Për shembull, nga ora 12 e natës deri në orën 3, mëlçia e do gjumë të qetë që kjo të filloj dhe të pastroj vetveten, të përmirësoj vetveten e kështu me radhë. Nga ora 6 deri në 7, organizmi duhet të jetë në aktivitet që të ja shqiti nga organizmi të gjitha ato mbetje të krijuara nga një ditë më parë. Urinën, feqen e kështu me radhë. Dhe e para tashin shkas për pa gjumësin është kjo. Kur neve prishim këtë orë biologjike. Pra, kur në moment që neve po e quajm duhet që në orën 12 të natës maksimumi njeriu të flej sepse duhet të jetë mëlçia e qetë, ne po e quajm jemi zgjuar në një lokal, në rrugë, në kështu. Filluam ta prishim, t'ia thyejm këto ingranazhet kësaj ore. Atëherë, kjo bëhet shkas për një pagjumësi. Puna me turnet për shembull, një herë turni pari, dyti, tretet, edhe kjo bëhet një shkas tjetër, sepse kemi filluar që ta prishim atë mirë funksionim të organizmit. Pra, kur don trupi që të flej, ai nervi simpatik e aktivizon trupin dhe fillon që ta mbaj në gjendje toni për punë. Pra, kjo do të bëhet shkas që nëse unë punoj me turne në mënyrë të vazhdueshme, vazhdimisht e kështu me radhë, do të kemi çrregullime në pagjumësi. Një shkak tjetër është
niveli i të organizuar i hormoneve në organizëm. Mm-hmm. Për shembul, në qovë se unë kam një adrenalin të lartë në dark, nuk të zenë gjumi. Në kjo mund të vide për shkak të konsumimit për shembul të diçkaje, apo jo? Pijet energjike, ose mund të marim do një substancë kimike për shembul që mendoj që të më rrisi, po e quajm një funksion të veshkës, ose një të më reguloj një aritmi në zemër, ose të më uli pulsin e kështu me radhë, atëhere edhe këto mund të bëjnë shkas për një pagjumësi. Veç kësaj, truri në vetë vete ka pikat e rojes. Mm-hmm. Qa do të kuptoj me këto pika roje të sistemit nervor? Letë marim një nën 7 zanë. Ajo lindi bëri një bebe dhe vuri beben për gjumë. Sa të filloj të qaj gjatë natës bebja, mamaja me një herat e gjonë. Që do të thotë? Truri në vetë vete me të vërtet është i frenuar. Mm-hmm. Aman kjo ka pikën e rojes të lidhur me atë krijesën e saj. Mm-hmm. Pra, nuk flenë kjo. Mjafton një herë ajo, dy mamaja hopë qëhet në këmbë. Pra, kjo pikë roje është që neve në vetë vete kontrollojmë në mënyrë të heshtur, të fshet, aktivitetin që mundet të bëhet gjatë natës. Po. Për shembull një kërcitje e fortë, një zhurmë, një gjë në shtëpi, pram çohet njeriu dhe reagon mm-hmm. menjëherë. Qartë. Edhe kjo është e rëndësishme. Sa më e ndjeshme të jetë kjo, aq më i predispozuar është njeriu që të qëndroj, si thua, me një sy zgjuar dhe me një sy në gjumë. Përpara se të presim telefonatat, sepse dëgjoj në redaksi që janë këto zilet të cilat vinë vazhdimisht për të pyetur doktorin rreth sëmundjeve të ndryshme. Sot po flasim për pagjumësi, nëse keni këtë lloj pyetje mund të na e bëni më një herë sa ta pyes doktorin për të treguar që moshat më të prekura nga pagjumësia, referuar shkaktarve që ju përmendët. Pra me këto shkaqe i bie që cila moshë është më e prekur nga pagjumësia kronike. Në përgjithësi, moshat më të predispozuara janë ato pas 50 vjeç, mm-hmm. 60 e kështu me radhë. Nëse do të kishim një fëmijë të vogël që është i pagjum, ai problematikën e ka kryesisht në sistemin e tretjes. Mm-hmm. Gaz ranzor, parazit, blokim hundësh, sinuset të bllokuara e kështu me radhë. Po që orët janë pra, ndryshme se një fëmijë duhet më tepër. Por që ky fëmijë zgjidhet shumë më lehtë. Ndërsa mbi ngarkesa me toksina, ngushtimi i arterieve dhe i venave, mos funksionimi mirë i qarkullimit të gjakut në kokë e kështu me radhë, këto bëhen para kushte për të na lindur kjo pagjumësi. Pra 50, 60 e në vazhdimsi janë ato moshat që i shfaqin këto. Dhe pastaj me kalimin e kohës mbi 60-65 e kështu me radhë, tek ata njerëz që sidomos për shembull ai ka punuar me turnet, dolin pension, po. Ky është i predispozuar që do ta ketë, po që ka predispozicion të mbajë ritmin e mëparshëm apo jo. Ose për ata njerëz që kalojnë për shembull po ta quajmë nga një kontinent në tjetër, që po, kjo që ora ndryshon mbi 4-5 orë, edhe këta janë të predispozuar që derisa të përshtaten, po e quaj me atë orën e atij vendit ku kam mbritur, edhe ky do t'i ketë këto çrregullime të një pagjumësie. Po këto kjo është një kategori e vogël kam përshtypje, nuk është se po, përbën një përqindje të madhe sipas. Më të shumtit janë këta. Okej. Okay. Përpara se të kalojmë tek trajtimi dhe me çfarë mund ta ndihmojmë veten dhe të afërmit tan për të patur një gjumë të plotë, një gjumë saç është e përcaktuar nga natyra për të fjetur, ishte minimalisht 5 orë apo 5-6 orë minimumi për të plotësuar nevoja ditore të. Pra gjumi i shëndetshëm ose që i plotë që quhet, duhet të jetë 4 deri në 5 orë. Për moshat se tani nuk e pranoj dot vetë. Për moshat mbi 40 vjeç. Dakor. Ndërsa gjumi plot i shëndetshëm, domethënë bie njeriu dhe nuk çohet asnjëherë. Që organet të funksionojnë. Si thua, ai ka vatur në një botë tjetër. Po. Dhe pastaj është një gjumë tjetër, është më i lehtë, një gjumë i trazuar, për shembull të del gjumi, mund të rrotullohesh një herë, dy herë. Prap të zë gjumi e kështu me radhë. Këto janë shtesat, po okay. I shëndetshmi 5 orë është i mjaftueshëm okay, për organizmin. Okej, e kuptova, pra mendova se ishte 5 orë në total me gjithë shtesa. Jo. Presim telefonatën e parë. Alo, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Ju dëgjojmë zotëri, ju nga telefononi, mirë se erdhët. Nga dorë të telefonon, jam 55 vjeç. Me më gjithë në atë punë e gjumit e vuj, e vuj punë e gjumit nuk kam gjumë. Po? Po, dhe shë me pyto të në edhe për të më kruen vesë nga mrejnë, apo t'i kruj, dhe më hanë, unë i durej, i kruj me në
shumë më mungë veshës, kunja veshës, ku për, po për për t'i kruj i bajgjak, po nuk i kruj se i të rëjtë, më thonë, po në kruj në veshë nga mejna, sa mund, sa Po, e kemi po. Trajtuar dhe më herët këtë temë, apo jo doktor, bëhet fjalë për atë mykun? Po. Po ky nuk na sqaroi ka myk dhe ka pa gjumësi. I ka të dyja. Të dyja i keni zotëri edhe pa gjumësi edhe. Edhe nga po vuj edhe nga pa gjumësi, si ti ke dy orë të ndarë gjurë më ma. Dy orë. Në qoftë se zotëria se u nuk e dëgjova tamam, nuk dëgjohet mirë si duket ka kështu. Duhet pra, na dëgjosh nga telefoni zotëri, jo nga televizori jo, që të dëgjojmë. Jo, letja sqarojmë kështu. Pra kishte pa gjumësi, flesh shumë pa, pak 2 orë. Atë mora vesh. Por shkaku, nëse ky ka myk në gojë, atëre këto kërpudhat që ndodhen në gojë, në gjuhë, në pjesën e ezofagut, thithin gjatë natës lagështirën, sepse e marrin këto ujë për të zhvilluar. Ushyr, po. Dhe gjithë kaviteti i gojës fillon të thahet. Atëre kjo tharje harrin deri në atë masë a njeriu çon edhe në mushkëri, çon gjithmonë ajër të thatë. Pa lagështirë dhe organizmi fillon të ndije një siklet, një vështirësi, e cila duhet shoqërohet detyrimisht ose me mbajtjen e një goje të hapur, ose me gërhitje. E në këtë moment që fillon e rezonanca e kësaj gërhitjes, organizmi fillon që të ndije vështirësi në ushqimin e ti me oksigen, pra bie oksigeni nga 98, 97, me radhë, dhe fillon që të shfaqet kjo pa gjumësi. Pra ky do të bënte shumë mirë, para se të flej, të marri të shplaj atë gojnë me sodën e bukës, gjuhën dhe gojnë të aketë të pastër. Kështë një shplarje, një gagara, po... Një shplarje, të marri një lukë qaj me sodë bukë, ndorë dhe të bëj një pastrim me gishtin tjetër, po. Dhe më e pakta, si kur zotëria të ketë livando në shtëpi, një gotë çaj me livando do t'i bënte jashtëzakonisht mirë. Pa. Për të luftuar edhe mykun, edhe pa gjumësin, një lugë gjele me erigon, por jo e mbushur plot, pa. Një lugë gjele e mbushur mirë me livando, e zjem në një gotë e gjysëm me ujë. Dhe kemi të përnaqshme me këtë para gjumit. Dhe këtë letapi që do të darkë, një pas dite, një para se të flej gjumë. Kjo do t'i bënte jashtëzakonisht mirë. Pra, livandua është një çlodhës shumë i mirë i gjithë sistemit nervor. Qartë. Pra të bën si thua të fut në meditime, në kështu, por ajo që karakteristike, por edhe përbërësit që ka, po jo. Truri të frenoj qetësohet. Vatrat e ti. E qartë. Tjetër telefonat, ende pa nxjerr numrin tonë në ekran, mirë se erdhët, përshëndetje. Po, halo, mirë mëngjesi. Mirë se erdhët, zonjë, kënaqësi që u dëgjojmë, nga telefononi. Po, ne telefonojmë këtu nga Tirana. Ju lutem na dëgjoni nga telefoni, jo nga televizori, se vjen më me vones në studion tonë dhe nuk... E kam fikur televizorin, e kam fikur zërin e kam urlë zërin e televizorit, dhe po ju pyesim doktorin, sepse ju në intervist kini dhe më thëmë doktorin e ty dhe po flisni për pajgjumësin, dërsa unë vuaj nga aromatizma, edhe kam probleme gjithmonë më rrit trupi në gjumë, më rrit koka në gjumë dhe ndihem gjithmonë e lodhur. Dhe pyes doktorin çfarë mund të bëj dhe si mund të çfarë më rekomandon doktori. Ju kuptova. Patjetër, dëgjojeni përgjigjen e doktorit. Kur një njeri ka një dhimbje të vazhdueshme, kryesisht këto smundje të reumatizmale ose ndonjë fryrje zorësh, ndonjë kolit i vazhdueshme me radhë, atëre ky pothuaj se bie në atë prehrin e atyre dhimbjeve dhe trupi gjendet gjithmonë tek një sindromi lodhjes së vazhdueshme. Trupi ndjen një këputje edhe vetë sistemi nervor fillon që ta mbuloj ajo plogështia. Atëre si duhet të bëj kjo zonjë? E para mund të marri të përdori pak një çaj aromatizme edhe e dyta që të marri dhe të dali nga kjo situatë. Veprimtarin e trurit e nxit shumë mirë rozmarina. Është një çaj me të vërtet rifreskues dhe rigjenerues i trurit, por nxit edhe veprimtarin e tij. Për të bërë që të luftojmë dhe këtë sindromin e lodhjes së vazhdueshme dhe të gjumësisë të tepruar, se zonja kishte të kundërtën e temës tonë, kishte shumë gjumë. Atëherë duhet që ose të përdori pak trëndafil të egër, ose nëse ka mundësi një çaj me këto frutat e pyllit,
ose të paktën një çik boronic, ndonjë frut shtogu e merad, dhe të përdori për këto kyçet së paku ndonjë vaj bimor, kryesisht sinapi ose ndonjë gjë tjetër që ajo mund ta ketë në shtëpi. Qartë. Okej, okay. Presim tjetër të telefonat, besoj se zonja u sqeroi me përgjigjen e doktorit. Alo, përshëndetje, mirë se erdhët. Duke qenë se kemi pak minuta në dispozicion, kështu që telefononi sa më shpejt. Alo, ju dëgjojmë. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë, nga telefononi? Unë telefonoj nga Tirana. Mirë se erdhët. Dua të flasni me doktorin për pagjumësinë që kam. Po, shumë bukur. Pra ju doni një çaj, një trajtim bimor për sa i takon pagjumësisë. Trajtim, unë marr gjuminatën. Unë marr gjithmonë ke doktori kështu mjekime popullore, bim kështu, po o puna se nuk po mbon askur gjë kur i thën asaj. Mhm, për sa i takon pagjumësisë. Ka si e dua për pagjumësinë që rri deri von deri në 12, më thanë ri e flej. Po, deri sa ta vëm në brazd, po të flasim në kuptimin vulgar, trurin që ai të filloj edhe të qetësohet, të frenoj ato vatrat në dark, mund të përdorim nga një çaj me rënjën e valerianës. Qartë. Por, e kemi këtu për një unë nuk e solla atë, se kemi këtu me vete. Sepse nuk është mirë që ta mësojmë trurin gjithmonë ta frenojmë me këtë qetësues nervor të fort. Do të ishte më e mirë një çaj livando, një çaj lulebliri, një çaj kamomili, ose kjo përzierja bimore që ka që nga lulja e pasiflorës, ka pak rënjë valeriane në brëndësi, ka lulen e blirit, dhe këto petalet e luledillit. Pra, ka një seri bimësh të cilat janë gjumë djelëse, po të themi. Dhe ata që kanë shumë gjumë, dhe të prekin farë të traja. Po, pra, 2-3 netet e para, zonja mund të apërdori valerianën. Mund të përdori këtë vajnë e pasiflorës, që edhe kjo është një qetësues nervor, po, qetësues i nervor kjo, dhe një gotë para gjumit nga çaj për pa gjumësin. Po, për të gjitha shqetësimet, pasiflora ose lulje e sahatit, që i thot populli, është një qetësues i mrekullueshëm nervor. Tjetër, po. Mirë, tjetër telefonat. Shpresojmë që t'ju kemi ndihmuar edhe pak telefonatat e mbarshme. Alo, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë. Ju nga telefononi nga Tirana? Nga Durrësi, flas. Nga Durrësi. Jam një zonjë dhe dua të flas për tim shoq. Është ka dal me një myk në gojë. Ka bë analizat ke salusi, po një kura, ke një doktor italian, dha një kura ai. Dhe në fakt sa dhe mas një muaj duhet të bisht shokin prap, në po ajo kura nuk i bo një asë i gjë. Dhe që loj prap ka një kol të let, jo kol të let, duke si ku ka marë stofje dhe bilet tisa herë shkuru dhe për stofje, po ka një kol edhe një shtërngim të sytit. Vazhdojnë, vetëm me kajra kemi vazhdu, edhe nuk kemi gjetë dërman deri tani. A mund në ndimoni për një gjë? Ka mund bëj më tepër. Ka bon një kura me një tubet, duke se në statin nuk e maj men, të i dha doktor italian. Edhe akoma, po një të gjithë dërdon, ka 7-8 muaj. Qartë. Atere. Falinderit. Candida albicans, ose ai myku i bardhë që zhvillohet në gojë, në gjuhë, kështu me radhë, bëhet shkas pasaj edhe për zhvillimin e smundjeve të tjera, sepse ai fillon që ta dëmtoj këtë epidermën e lëkurës, e gryen, po të themin, kuptimin e trash, dhe pasaj aty na zhvillojnë edhe mikrobe të tjera, mikroorganizma, dhe ikim jo vetëm nga një smundje kërpudhore, por vemi dhe tek ndonjë bakteriale. Po. Kjo mund të na shoqërohet me pasoja të tjera në organet e tjera ku fluturojnë këto spore të kërpudhës, ose këto bakterje të cilat pezullojnë në ajer, kështu lundrojnë në ajer, po të thuash dhe ne i fusim në përmjet hundës në mushkri. E para gjë që duhet të bëj ky është kjo, sa të qohet në mëngjes, ajo gjuha e zbardhur duhet të shplahet me sodën e bukës. Ndoshta pak sot dhe pak mjalt, por të kruhet mire, të gryhet kështu, nga pak, dhe po njëjta gjë të bëhet edhe në dark, para se të flej, gjuha duhet jetë e pastër. Pra, të heqim nga goja sporet që janë kryuar gjatë ditës, në mënyrë që të kemi sa më pak fara kërpudhash në gojë, dhe ato sigurisht që gjatë natës mbinë, frutifikojnë dhe në hapin një kërpudh të re brënda 10-12 orësh. Dhe në mëngjes të ripastroj për sëri. Kjo është e para. E dyta,
Zotëria duhet të përdori rigon ose trumës në mënyrë të vazhdueshme. Janë dy bimët më të mira, më të fuqishme që vrasin këto kërpudhat e mykut. E treta që mund të përdorim në gojë gjatë natës, duhet të jetë propolisi antimykotik, edhe 5-6 fije shafrani, nga ato shafranet e kuq. Fijet e kuqe. Bëhet pak gjuha si e skuqur e kështu, por gjatë natës nuk mund të na zhvillojnë aq shumë kërpudha sa na janë zhvilluar netët e mëparshme. Pra, harrim të ulim atë sasinë e kërpudhave që do më mbijnë gjatë natës në gojë. Nëse kjo vjen duke ulur, pak e nga pak, pak e nga pak, atëre ne jemi fitimtar mbi këtë mykun. Ndryshe, ai është vendosur, patjetër vendoset në zorë, jep diare nga njëherë, jep çrregullime, zhurma, gazra e kështu me radhë. Pra kjo është e para. E dyta, nëse ka mundësi të hedhë rigon në gjellë në mënyrë të vazhdueshme dhe të pi të paktën, është një çaj bimor për kollën, që mund të marrim 5-6 flug nga kjo dhe 2-3 lug gjellë nga ai çaj për mykun dhe për alergjin. E kuptojmë. I përzihem këto të dyja dhe kjo të pi detyrimisht 3 gota në ditë. Qartë. Mirë doktor, unë ju falenderoj shumë për të gjitha këshillat që dhatë për pagjumësinë. Ju ndjes për gjitha telefonatat që nuk arritëm t'i futim në studio. Kalofshi bukur ditën e sotme.